Si që tha ambasada gjermane dje, unë dola më përpara, ata dola mbas me, unë kanë javë që u kam thënë, po pregatiten që më çdo qytet të djegin policin. Po jo. Unë i kam thënë dhe drejtorit të policisë, ai pamarësi se nuk e duan, ai do ngelet një histori për si gjalli hero. Qëndro familje Labëris, qëndro hita, mos pyet askënd. Të thash, me kompetenca po them, nëse ti ke nevojë për ndihmë, lajmëroje ambasadorin të Gjermanisë. Një telefonat bëj, një telefonat bëj ambasadës të Austrisë, një telefonat bëj Amerikës që e do Shqipërinë 100%, ambasadës dhe ndihmat i ke. E ke më çdo tokë të kufive natyror i janë Amerikanët. Nuk është NATO, janë specialistët Amerikanë në Berat, në vura vajgurore, kudo të dashur shqiptar, që gjithmonë thoshin që nuk po dalën ambasadë e Amerikës. Ja pra doli. Doli dhe tha realitetin, kini kujdes. Me çdo qytet mund të bëjnë turbullime. Po jemi në shikim. Ikën kryesorit nuk kanë erdhur më as nga Inghiltera, kanë erdhur 2-3 veta të dërguar. E ata ne dim dhe kemi mënyrat si t'i shuajmë. E unë po u them përsëri, të gjithë ata që dalin më darkë të Skënderbeu, edhe shkojnë para kryeministrisë. Jini të gjithë të fotografuar, të gjithë të incizuar, mos mini veten me qafë. Mos mini urdhër nga ata që flasën me megafon, një ngjitet e një zbritet me një shkallë, larg atyre, larg anti-shqiptarëve. Vinë nga disa që thonë, erdhëm nga Amerika, ata janë pjatagjinj, ata janë dembela, ata marrën pension në Amerikë, do të shikojnë çfarë do t'u ngjaj. Ata marrën në për Evropë, janë mësuar parazit, pra u them atyre të demonstratës që dalen hypën maja sa shkallës, që e thot Tormin, hidhë unë i thot, me një kasmat, sëpatat, draprit, edhe burrat të prishin çdo gjë. Ju gjyktar, e njëherë mbani mend çfarë po u them, atë që bët ju, që i liruat, që thyen policin, makina, ja hodh kapelen policit, shumë gjëra bën. Ata ishin të detyruar, por ju si gjyktar, po ju si një gjyktar, ju si prokuror, po ju nuk jeni prokuror, sepse nuk dini të lexoni ligjet. Ju duhet të arrestoni urdhusi. Urdhusi është më i rrezikshëm se ai që godet. Ai është i paguar, s'di ç'a të bëj, e ka nga halli, nga buka, s'ka bukë të haj. Po urdhusin, ju i dini fare mirë, po urdhusin e kaptë dhe e liruat me njëherë Altin Gonxhe. Ai është urdhusi, ai të tregoj urdhusët e tjerë,